Zwarst sper konto, de zwar du da keni parasüst, kur habni nje konto bankare të tjil. Së pari, shper konton mund të hapin vetëm studentët. Shper konto është një lloj konto bankare e bllokuar për një kohë të caktuar. Studentët e huaj të cilët nuk vinë nga një vend IPS, duhet të provojnë se mund të paguajnë për studimet e tyre dhe kostet e tyre të jetesës. Mundësia e financimit zakonisht kërkohet kur aplikoni për vizë dhe është një parakusht për një leje qëndrimi në Gjermani. Për këtë nevojitet një llogari bankare e bllokuar. Kjo është një llogari e veçantë që posetuesi, pra studenti, nuk mund ta përdor lirisht. Ndryshon në disa aspekte nga një konto normale bankare. Së pari, studenti është detyruar të paguajë një shumë minimale e cila është rregulluar ligjërisht. Për momentin kjo shumë është 861 euro në muaj. Dhe është njëjta shumë që studenti mund të përdorë çdo muaj, pra nuk mund ta kalojë këtë shumë. Për shembull, deri në momentin që ju rrini në Gjermani, kjo shumë mbetet e bllokuar. Një tjetër tipari veçantë i llogarisë së bllokuar është se mbajtësi nuk mund të tërheqë ose të transferojë ndonjë shumë parash. Pra studenti mund të përdorë një maksimum prej 861 eurove nga llogaria e tij në çdo muaj. Mund të transferoni para nëse ju keni hedhur më shumë se sa kjo shumë parash. Kjo nuk kupton se nëse në muajin e parë do ju duhen më shumë se 861 euro në muaj, për shembull 1000 euro, pjesën tjetër të parave nuk mund ta merrni nga banka. Për muajt e parë, për këtë arsye këshillohet gjithsesi që studentët të kenë pak euro barë me vete për të përballuar harxhimet e para. Ndryshon puna nëse ju në muajin e parë nuk keni përdorur 861 euro, por keni përdorur vetëm 600 euro. Pjesën e eurove të mbetur, pra që nuk e përdoret në muajin e parë, do mund ta përdorni në muajin e dytë. Ideja është ju keni 861 euro në dispozicion. Nëse harxhoni më pak një muaj, normalisht kjo pjesë e mbetur shkon në muajt e tjerë, kështu që muajt e tjerë mund të harxhoni dhe pjesën e muajt e parë. Pra shuma minimale që duhet të transferoni për një vit qëndrimi si student në Gjermani në këtë konto të bllokuar është 10.332 euro. Pra tham që llogaria bankare shper konto është një llogari e veçantë dhe studenti mund ta përdor vetëm pasi vjen në Gjermani. Por duhet të keni kujdes. Mbërritja në Gjermani nuk në kupton mbërritjen reale në Gjermani. Por ditën në të cilën ju bëni regjistrimin në komunë ose bashki. Këtu mund të nisin problemet për studentët. Për të regjistruar në komunë ose në bashki, ju duhet të keni siguruar një vendbanim. Kjo gjë nuk është gjithmonë e thjeshtë, ajo dihet. Pra derisa studentët të kenë siguruar një vendbanim dhe të jenë regjistruar në komunë ose bashki, nuk mund të përdorin konton e tyre bankare. Pra nëse do ju duhet të paguani një hotel për ditët e para të qëndrimit, nuk mund ta bëni atë me paratë që keni bllokuar në këtë konto. Për këtë arsye ju këshillojmë të merrni një shumë parash me vete për të financuar ditët e para të qëndrimit. Pasi konton tuaj mund ta përdorni pasi keni bërë gjithë procedurën e regjistrimit. Por si mund të hapni një shper konto? Një konto të tillë mund të hapni në çdo ambasadë gjermane, qoftë ajo në Shqipëri, Kosovë apo Maqedoninë e Veriut. Do ju duhet të plotësoni një formular me të dhënat e juaja dhe ky formular do të legalizohet në ambasadë. Pasi të konfirmohet hapja e kontos suaj,
do ju duhet të bëni transfertën e shumës prej 861 euro për çdo muaj që kërkoni të qëndroni në Gjermani. Nëse do studioni për më shumë se një vit, atëherë do ju duhet për të marrë vizën të derdhni në konto të paktën shumën e një vitje, që si që ta më sipër është 10.332 euro. Sigurisht mund të derdhni dhe më shumë se kjo shumë, por jo më pak. Nëse transferoni më shumë se kjo kuot, atëherë ju lejohet të përdorni më shumë se sa kuota e përcaktuar. E njëjta gjë ndodh dhe nëse punoni paralelisht me universitetin. Shumën që përfitoni nga puna juaj, sigurisht mund ta përdorni lirshëm, pra mund ta transferoni, mund ta harxhoni pa asnjë bllokim. Sigurisht që për të hapur një shper konto, ju duhet të jeni pranuar nga një nga universitetet në Gjermani. Vetëm pasi të keni marrë aprovimin nga një universitet ose shkollë në Gjermani, mund të aplikoni për hapjen e një shper konto, pra një konto e të bllokuar. Cilat janë bankat kryesore që ofrojnë këtë shërbim? Bankat kryesore që ofrojnë këtë shërbim për studentët janë Deutsche Bank dhe Fintiba. Fintiba ofron mundësinë e aplikimit online, ndërsa Deutsche Bank nuk ofron mundësinë e aplikimit online. Sigurisht, hapja e kontos tek Fintiba zgjat disa minuta pasi bëhet të gjithë procedura online, ndërsa Deutsche Bank për konfirmimin e hapjes së kontos kërkon disa javë. Këto pra ishin dhe informacionet bazë për sa i përket shper kontos. Kryesoria është të dini që shper konton mund të përdorni vetëm pasi të jeni regjistruar në një bashki ose komunë, gjë që mund të zgjasi për shkak sepse ju duhet një vendbanim. Për këtë arsye, ju këshillojmë të merrni pak para cash me vete për të paguar ditët e para të qëndrimit. Duke ju falendruar për shikimin, ju ftoj të abononi në faqen ton YouTube, si dhe të na ndiqni në komunitetin ton Facebook dhe Instagram. Në faqen ton YouTube do të keni mundësinë të ndiqni jo vetëm aktualitetet e fundit në Gjermani, por dhe informacionet bazë që ju duhen për të jetuar në shtetin Gjerman. Duke qenë se koha pritet të jetë mjaft e keqe në këtë fundjavë, atëherë ju ftojmë të shfrytëzoni kohën tuaj me leksionet tona në gjermanisht. Ju faleminderit, themi ju dëgjofshim në lajmin e radhës.